Tani e ashtona, po. Tani sa të mbaron këta së talluri pak dhe mos. Ky debat reflekton experiencën që keni jetë. Un jam shumë e lumtur Arbana, jam kap qenë shumë, sepse jo, së kam dhirë unë, kënë dhirë ti vetën, ja dole, dhe kaq. Nuk kam qatë të themë. Arbana Efi është në finale, është në finale se në basë të logarive Luizi Donte dhe Kjara Utroq. Në të fundër të Efi nuk do t'ishte hiq në finale. Edhe tani Efi do që të bëhet në shtëpi si çdo Efi. Pra ka dëshirë që t'jetë e qetë, ka dëshirë që të bëj ato debatet në momentin që ajo është gati, ka normalisht për ushimin edhe për këtë më ka vlerësuar, nuk po them se dhe nuk ka çam thot te gatimi, bukën e ka pas gjithmonë gati, bukë debati, domethënë cilësore. Mirë, edhe disa fjalë ndoshta për këtë humorin e 90-s. Tani ne ai vit prodhimi më çati bëjmë ne. Tani problemi është, unë dua të sqaroj diçka. Pjesa e zërit është tendencioze ndaj qetësorit, sepse qetësori ka gjithmonë zërin e lartë. Edhe plus pjesa e princeshës është diçka që ta thash, vetëm gjë që ka ngel tani të më thuash është si çfarë duket veti aty e bukur, domethënë ky lloj debati do ketë këtu në shtëpi. Jo, në mënyrë absolute, unë kam. Unë të kam thënë princesh për mënyrën se si trajton gjërat, se si trajton disa momente. Pra nuk ta kam thënë në as nuk është ofendim në fakt, princesha është. Ti thua me ironi, nuk ka njerëz. Jo, unë ta them princesha, po sillet si princesh. Je sigurt për finalen, dhe tani sillet si princesha, nuk ke ndonjë impenjim. Po ti më the dhe para se ti isha i sigurt për finalen që isha princesh. Atëherë kishe filluar sillet si princesh, tani do të bësh mbretëresh. Qetësor, po thua se Efi ka ndryshuar sjelljen në shtëpi, ka shi jush pasi mësoi se do të ishte finalistja e dytë? Po, sigurisht, sigurisht. E thamë. Jo, po ti thua jo. Thuaj që s'ke ndryshuar. Ja, dhe këtë thuaj. Ti ke jam më lumtur, kaq. Jesh më lumtur, po më energjike nuk shikojmë. Jam më tërhequr në disa debate. I kanë anashkaluar disa situata me Luizin, dje në fakt dhe i zhvilloi ose sot. Sot ishte se këtu ka është pak e shpejt. Tani është sikse më e qetë. Çu më duket? Më e qetë. Nuk thot më këtu te veshi do iki këtë javë, do iki javën tjetër. Në të ngatron të situatën. Ajo nuk iki dot Arbana, se tani dola në finale, nuk iki dot. Po shumë banor në fakt e kanë komentuar faktin që her pasere Efi ka thënë në shtëpi që unë do iki. Do largohem, do iki, do largohem, dhe madje disa edhe kanë ironizuar mbi këtë, duke thënë që ajo kështu thotë edhe pastaj nuk e bën. Jo, me beso Arbana, unë e kam thënë këtu, me sa mbaj mend, ndoshta për dëshira për të larguar mund të ketë qenë disa herë, po me sa mbaj mend, kam qenë këtu dhe ja kam kërkuar nitës madje, ja kam thënë, në një prime që kam debatuar ashpër me opinionistët, debatuar ashpër, gjëra që s'më kam pëlqyer, do me thënë, dhe me vërtet kam dashur që të largohem. Por që nuk mbaj mend më, aq më tepër t'ja them qetësorit këtë lloj gjëje. As nuk e kam bërë, se kam filluar tani këtë lloj mendimi që kam bërë dhe ishte strategji, as i lloj gjëje, jam ndjerë vërtet shumë keqë, kam dash vërtet të dal, gjëllëndjesi e ka qenë ashtu, doja të dilja atë moment, por me sa mbaj mund. Tani që është në finale ka ndryshuar planin. Dil tani, ti japon si ti jap 15000 euro apo 50 mos e. Bën 50. I thash Arbana, dil, më lër vendin, do të jap 50000 euro, nuk do të ndal. Nita, Arbana është e vërtet që kemi ironizuar, po gjithçka ka qenë në ato klapat. Për shembull kur e kemi diskutuar edhe me qetësorin, është e vërtet që kemi qesh. Po normalisht që në ato momente kur Efi seriozisht nuk ka qenë gjendje të mirë, unë jam kënë këtu afer dhe e kom pa. Po në moment kur u bo edhe finaliste, kemi pashtë si shaka, thëshim, kemi harru me pyt ku pëdën me dalë. Kam ndryshuar për ty si unja që Efit gjatë këtyre ditve, pasi është padur finaliste? Jo, veç në i herë kom për shtypjen që Efin kur e kundërshtoj, ose kur e thëm një mendim tjetër, për lojën e saj këtu brenda, si kur i merë shumë personale. E kena një pikpamje ndryshe, është fakt që unë maherët nuk kom qenë ka shumë e përfshime këtu në lojë, po tash mu i me thonë që i jam. Edhe kur po munduhem e i thonë që mos e merë shumë personale, kur po të kundërshtoj në strategjin tane të lojës, kësa i pido këtë edhe lojë, kur po i them, po i do këtë ofendim. Shë që këtu mas ne i po ndeshemi gjithë mund sarë po njësët kjo debat. E kuptoj. Ok, gjithsesi ju keni patur, po Luiz, më thuaj. Jo, dhe shta me folë për këpër klipin, me që... Po, pa tjetër. Se këtu fillon një klipe, kalon më beti ju e ikë. Po, pa tjetër. Përsa e përket klipit, debatit tyne, e fi umësu një 3-4 net që ju mblalë të koka, edhe në darkë,
edhe mu ba aty muhabete. Dhe mram ishte t'u ba muhabeti këtej, edhe e pau që s'pe i pëlqete kjo gja. Edhe ma dje tha le vet, i një mblal tanë këtu, edhe iku. Atër nga atje, po shifte që s'pe javarte kush edhe filloj të bërtit për me tërhek vëmendjen edhe jadoli. Me thonë të drejnë Arbana kisha vënë dyllat e veshi dhe nuk është fare vërtet për të varë. Diskutimi që ishte në atë moment ishte Kristi që po thoshte pse ti dhe Efi nuk po bëni debate, pse ti dhe Efi nuk po kapeni, keni frikë dhe ishte diçka që s'kisha pik interesi për të këtyre përgjigje. Edhe ka shumë e shumtuar nga analizat. Nuk ka interes për Efin, duhet të flenë gjithë. Jo, thjesht duan të flenë të gjithë. Thjesht Luizi ishte në gjumë më përpara, qetësori ishte në gjumë më përpara, papritur doli gjumi, nuk e mbaj mend arsyen pse u zgjuam, duke se ishte kërcimi. Dhe pastaj vazhdoi diskutimi aty. Kaq, ishte shumë e thjeshtë. Diskutim po përfshihesha unë, po dëgjoja emrin tim. Nuk është ideja që unë kisha problem se po thjesht po diskutonin. Në një gjë që unë nuk isha prezent dhe nuk doja të merja pjesë. Unë bashkë koment për klipin, klipin një ishte arsyeja që ishte që po thëjmë unë. Po pra, nuk është kështu si të mendon ti. Uja si djeg, po asë nuk më djeg fare, më beso, qëfar feti nga goja, asë nuk më djeg, jo, po sjaroj vëndin tim, qëfar bëra unë dhe pse e bëra. Po pra, e thash pëse e bërë, e s'kjet se e përsi. Por jo, nuk ishte kjo arsyeja. Jo, më Luiz, nuk ishte kjo arsyeja. E, mirë, mirë. Kej qefti të qësh aty si avari kërë, që ma gjithë të shpresh. Se erdhe e the, jeni mlel tonë, sonë të të kjë marë, që për ju banë kjë marë, a, dhe marë, erdhe, jo, ati rike. Jo, diqa thash, unë të dhash vlerë në atë moment që ti arrite me një lojë diskutimi, ti mledhe që të gjithë redh vetës dhe diskutimi mos ti ishte asë, ti isha prapë unë edhe ti. Po vlerë të dha edhe kur të ta desh do të atur Luizin. Jo, më diskutimi ke filloj Luizin. Ashtu, ashtu. Jo, diskutimi se filloj Luizin. E bukura e gjithë kësa e Arbana është dëshive në vazhdim. Konfirmua teoria që thashun që këta të dy kanë shumë frikë njëri tjetrin në debat në gjëra. Nuk duan të riskojnë të faktorizojnë njëri tjetrin se shikojnë potencialisht një fitore. Jeni të folë për qartë, dhe jam të thonë tjera gjanë. Referuar klipit që i pame, arsyeja e debatit me sasaj dhe këti ishte se ishte mësu mjë mdallë të koka anej, 4-net resht dhe mëram, rasisht të mlodhen të i kash. Dhe qetësori, se qatë e ti, se qatë e tjetër e shumë të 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 ti kam, si ti u fute në një tematik dhe këtë shumë shumëtuar. E të filove të debatush në një anë tjetër, në një anë, do më thënë nga anë tjetër. O, Kris, po së të pyta, unë së të pashë ku ishe ti të pysi arbor. Duke përplazu shishe, duke përgjera tila. Pa që unë së të pashë ku ishe ti që të pysi arbor. Jo, unë nuk ditë, qëfar dojë të thoje, qëfar input i kishe në atë gjë. Qëfar në debat, nuk thoje asë gjë. Përveç kësaj është drejta ime të kërkoj një herë, dy herë me mirësjellje të pushoni dhe herën në tretë. Del vetvetja. Po, kjo është vetvetja ime, të pak të unë e pranoj, nuk jam si ti. Kuptan?